Ay, Laura. Bravo, Laura, maşallah. Do ne makjata të rinis? Ha? Do me po ne makjata me qumë shlobe. Ka qenë një si tip drasa që ma kovën, se e kovën të lëtë. Prit me se të ndrojnë me duro. Gjitha këtë bishë. Qa të ndimoj? Gjë ju më barëm dhe që shë. Gjë më barëm gjë? Reni, ka gjë për ndimoj? Që më së të bëjë këtë desë, i ka në e rritë. Më stuj ti, kur të apë? He? Më stuj të apë? Po. Më thuj kur ta mjull, a? Dhe që rekur.
Pas u mush. Po, po. Da i gjysore mush. Es Lara, ma kënë. Se i thuhet ma mush. Et ma mraba. Prit, prit. Ti kapim qik bërë, ti kapim kuafër. Su kena hedhë bërë? Kusha i bari e shilë? Me që dhe fjetë jetë është kash dhe për të ngrënë dhe për të është. Pa. A e mbushët kofën? Ja, prisë sa filluam. A? Sa filluam, me. A të të ndimoj? Jo, jo. I mash. Që se nga penalizojnë? Kam pytë që dje më është dhenë Leja. Që dje? Kam pytë që mbrëmë. Po Flori tha, lejo një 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 mosë. Tani jo Flori erdhim lejmërën. Shko. Kam kërku që mbrëmë edhe sot është dhenë. Do të ndimoj? Po në ndimore. Arë. Sa në gjithë. A delesh këtë kështu se kemë në barë? Kërë. A, për këtë në gjithë. Të lesh stolin kështu se që leje unë në banë kovën e, dhe të kështë. Si. Të lëgjithë shumë. A ta fësë më të brëndë? Më që është përstu stolin? Në brëndë është kësi e mjëllë, për të lidim kështu në gushtë. Se brëndë e mjëllë. Ske si e fut pra përshithëm. Aha, okej, okay, apo. A dak me e mirë mrenë? Pa, aty është mirë, me mirë mrenë. A dhe të zajti të rrubi. E futin mrenë. Gjës këtë. I që qumë qimë, i që qumë qimë. E kjo lam pak lirë taj e barë, vë. Se kështu të apën nuk rrimë venja. Rjeri. Se do më hongë, vë.